Rritja e turizmit për gjatë viteve të fundit tashmë ka ndërgjegjësuar vet banorët edhe në qytetin e Memalijait për të çelur dyert dhe ngritur bujtina privata. E tillë është një prej tyre ndërtuar shumë pranë lumit Vjos, me të njëjtin emër e cila ofron pamje dhe traditë për të gjithë vizitorët e huaj. Këtë bujtina Vjos për arsye se kemi Vjosën afër dhe kemi dhënë një emër kështu sepse mendojmë se është diçka e bukur, e tradicionale edhe për qytetin dhe mendojmë se është diçka e veçantë. Në Memalijaj mungonin akomodime, cili ndi idea për të nhapur këtë bujti? Unë kam 17 vjetë janë këthyrë nga migracioni, kam marrë në qytetin e Memalijaj, kam marrë një pun që kryej pastrimin e mbeteve urbane në qytetin e Memalijaj, dhe duke parë që këtu vinin erë pase na vinin të huaj dhe vinin gjithmonë dhe kërkonin gjithmonë mbështetje këtu dhe ne kemi marrë dhe kemi afruar gjithmonë këtu 13 vjetë kemi afruar pa interes. Dhe duke parë që pa afruar shumë turista, shumë të huaj në qytetin e Memalijaj, menduam thamë pse jo mos kthejmë një ambient të këndshëm, një ambient të mirë për ta kthyer edhe turizëm me fjalë. Për të akomoduar. Për të akomoduar e për të qenë me fjalë një vend për shumë që mund të apromovohet edhe më shumë për vizitorë që mund të vinë dhe për qytetarët e Malia që janë jashtë edhe për një turizmin. Në këtë qytet mungon të një akomodim për të gjithë vizitorët edhe pse risit për të ndalur janë të shumta, duke nisur me aktivitetin e kanoes, zonave rurale dhe guidave malore. Për këtë arsye dhe akomodimi kësaj bujtine i është përshtatur parametrave të këtij qyteti. Bujtina për shumë është krijuar me fjalë dhomat, që janë buzë lumit, që kemi lumin për shumë që lumi është për ne një diçka shumë i bukur edhe është një vend i paprekshëm. Ne që e dim që kemi rritur këtu dhe që kemi rritur në qytetin e Malijaj, me fjalë kemi një nostalgji shumë të madhe për qytetin e Malijaj dhe ndihemi me fjalë, ndihemi shumë mirë këtu dhe mendojmë se edhe qytetarët do të vinë edhe një që do të vinë nga rreth huaj do vinë, mendojmë se do të ndihen shumë të kënaqur. Çfarë përfitojnë ata? Kurbin, produktet, gatimin, si e keni zgjidhur këtë pjesë? Mendojmë që zonjat janë të zonës tonë, për shembull, gratë e zonës tonë, për shembull, që kanë gatuar për shembull gjëra tradicionale të zonës. Kemë menduar që t'i afrojmë të gjitha këto gjëra të zonës. Jo kuzhinë për shembull të posaçëm, për shembull, të jenë të licencuar për kuzhina. Po themi gjëra tradicionale siç bën fshati, siç bën zona jon. I kemi krijuar këto mundësira që tek zojt e fshatit, te mishi, në hellë këto gjëra, të gjitha gjërat. Themi të janë me sa shu janë direkte nga Kokshti. I kemi të gjithë zogjë kemi na ferma. Momentalisht me zogjë krijojmë nga ferma me fjalë. Qetë domatet, qetë specat. Flasim kur themi pa ilaçe fare, i krijojnë zogjë vetë nga ferma. Kthehemi munduar neve. Në të ardhmen pastaj do shkojmë të zhvillojmë aktivitet, do mundohemi që ta zgjojmë akoma aktivitetin. Ndërkaq, për argëtim, ju thatë që keni aktivizuar edhe varka. Kemi futur varka këto kajaket, kemi futur varka të tjera taksi që mund të çojnë fëmijët, mund të dalin përtej lumit, mund të shëtisin. Ne kur e hapëm menduam me shumë frikë, menduam me diçka dhe njerëzit kur e shikonin duhet si gjë qesharake me fjalë. Kur në moment që e hapëm me fjalë, bile sot ne na kanë ikën anglezët duke kanikur. Ishte një autobus, një disa furgona që ka qenë këtu dhe qytetarë që kanë ardhur dhe njerëz të njohur, miq, turista, ka pat goxha lëvizje. Ne themi jemi të kënaqur. Po të vazhdoj kështu, themi që qyteti i Memalijaj do ketë shumë ecuri. Nga ana tjetër, vetë qytetarët e Memalijaj bëjnë me dije se është koha që kjo zonë të marrë gjallëri nëpërmjet turizmit dhe të vlerësohet, pasi risit nuk mungojnë. Duhet të ketë një turizëm më të zhvilluar se Vjosa është një nga lumenjtë e rrallë që ka ngjerrë deri tash në Shqipëri, i pashfrizuar. Edhe kështu që bie që shteti di festoj, diçka këtu, të zgjerojë bujtinat, edhe njerëzit të punsohen, të bëhen. Gjërat që kanë këtu në bujtinë e Tikut, për shembull, janë bio, nga kopshti i tij, nga ferma e tij. Kështu që një aktivizim më i tepër si shteti dhe Tiku dhe qytetarët bashkë të aktivizohen. Është diçka e bukur për ne si qytet. Plus për të turizmin që vjen dhe shfrizon Vjosën, që është e virgjër dhe pa shfrizuar nga çdo gjë nga këto të tjerat. Në pak fjalë, do një zhvillim, do një ndim. Edhe pse në numër të kufizuar, sërish vizitorët nuk kanë munguar të jenë pjesë e qytetit të Memalijajt.